me qka po e ushqen fëmijën tonë. Pasuri kuq është shumë i shëndetshëm, edhe ka është shumë i pasur me fibra dhe me proteina, për njerëz që nuk hajnë mesh është super i mirë, po edhe i zi është super i shëndetshëm i cili përdoret edhe për sallata dhe për supa të ndryshme. Diza, a je vegetariane a je bo vegane? Jo, unë nuk jam vegane, unë jam peskatariane, që i bie mishin e kuq nuk ha, peshkun, karkalecat thoi ha, edhe pse në këtë fundit shumë pak po i konsumoj edhe ato. Jo për shkak shëndetit e këto, po thjesht nuk po diçka nuk po i shoja si më herët. Në këtë qurb apo gjell, shpesh e praktikoj edhe karkaleca, për shembull, se shkojnë shumë mirë, po. Po këtë herë lash me qenë kështë me krejt, po. Perime. Por dhe veç po i pastra. Po, njerë po ja heki këtë pjesën, po, lirësht. Dhe i sa po dojnë në kadja. Edhe ka njerë ja heki këtë lëvorën alë, pas sa i pastra. I zakonisht edhe këpur dhe ati lo pak në ujë, kështu me ndajt, me po këtë herë në merë kokë, kështu që... Këtë herë në merë kokë, po vetëm po japim disa këshila. Po i tregojmë, sepse në shpe njerëzit kanë ko ma shumë. Normal.